Melania Merhak, mënyra si e puth kryeministrin bukurosh të Kanadas, hap polemika në rjetë. Syri një fotografi kap gjithçka, edhe detajin më të vogël, dhe kësaj radhe ai bëri të pavdekshëm një moment që i thotë të gjitha. Zonja e parë SBA-s, Melanie Trump, në G7 në Biarritz të Francës, e përshëndet kryeministrin e Kanadas, Justin Trudeau, me një puthje, por ka një moment kur shikimi saj është mjaft domethënës. Nga pamjet e tjera është e qartë se është vetëm një përshëndetje, por kaq ka mjaftuar që në rjetë të plasin komentet nga më të ndryshmet. Gjithçka ndodhi të dielën kur zonjat e para të G7, pasi kishin lënë bashortët e tyre në Biarritz, u larguan me zonjën e shtëpisë Brigitte Macron. Grupi organizuar për ekskursionin ishte i përbërë nga 6 zonja të para dhe në qendër të vizitave ishte speci djegës.